O, është mirë, nuk ka inte, dëgjo çika vlla. He, po, se. Po ça ju ka ndodhur juve mbrëm, që s'kam qenë? Tani, tani e Olsi nuk dua ta, unë, ju jeni shok, po, Jemi shok, jo ju jeni, jena shok të tre. Ça ka ndodhur? tani Peqinsi më shau me Mediseni nga familja, nga mamaja. Po pse vlla shani Lungën? Si Unë ka s'kam ndodhur? sha njeri. Unë? Po. Zbetohu. Tani o Është lunga për të shaj tani me si shinë. Po shaj, po shaj si si ky. Po shaj mos valor. Shaj të nga familja? Të flas pak e Olsi një minutë, do më Jo, dëgjosh mos me Olsi fol. të lutem. Fol, fol. Betohu që s'kam shaj Prit nga djerë familja. Peqin do të flas, prit djerë. Ha, fol. Tani unë u futa dje me Peqinsin, ishte me i gocë. Po. Po bënte çik shaka, ironi, dakord, po tallesh me mua dhe unë s'u ndjeva mirë i thash po iki unë vlla të rri vetëm, dakord? Po. E kalun dozën këta, s'dishin me majt dozë Po, normale. tani edhe u ndjeva keq ika. Po merr Peqinsi thot pse ma bën mua ti kështu më bëri presion. Tani unë se a presioni vlla, se nuk jam i fort, po nuk pëlqen të komandoj njeri vlla. S'kam qejf të komandoj njerëzit. Okej, mbarove? Rri. Mbarove? Po. Okej, jo, nuk thash ashtu, thash fola si njeri, thash, po lung, po jena shokë, vlla, thash unë. Unë e kam të filmuar me video, e kam aty unë telefon ta nxjerr unë. Jo, të bona kështu, ha, lunga, lunga. Jo, jo. Ti Presion? bëre presion, më the je dhe kurv the. Tani një Jo, dhe sekond, prit, Kur, Tani. kur, kur fut ata që shajtën medin. prit, prit të lutem. Tani, në qoftë se një njeri shan, unë se mbaj dot tjetri kur shan, se ndaloj dot unë. Unë i thash mos shaj njerëzit. I thash atij personit, dija unë tani se ai do shante Medin, A e hoqi ti maja- pastaj? E majta E e hoqa. aty. I thash Jo, mos jo. shaj me njerëzit. Për kokë nonës I së thash hoqi. mos shaj njerëzit. Po vllai, Ja ta ajo mbaroj, mund vlla. dëgjo këtu se një moment mund ndodhi edhe se fusun kë do këtu më sha dhe mu, sha dhe lungën, sha kë do. Rëndësi ka që unë ta heq direkt, a kupton? Po Tani fliste unë i ky thash keq atij, për a? I thash atij që e shau, i thash o vlla, mos shaj njerëzit, thash se mos sa shaj njerëzit, se mos ngatro mu me njerëzit. Tani, të lutem, jo, tani Medim, i thash unë, Medim tha mua ti më gënjeve mua, pse? Pse do iki në Amerikë sot? I thash unë, si do iki në Amerikë, vlla? Po unë s'di ku jam akoma. Jo ti më rrejte mua mashtrus. The do iki në Amerikë sot. Unë i thash, jo më shok, se unë do studioj vendin një herë, thash. Po pse Kupton? pse pse është është me kështu me I se ko. E, për i se ky. pse me pult është është ajo me O, pult është përshëndetje. Amerikë. O, shej, kare, më pasaj që Po vëlla. është e ikë, po unë çova Ja, follow, unë- unë unë çova kërkesën ti s'ma pranove. Ha? Kur? Pasi njësh, Tani- pasi njësh në kë. Bën në kë si. Tani më tani para një minutë ku ishe me lungën. Kafe. U besit, Jo, më rof shtëpisë ka unë e ardhur. di që unë e di që je shoku Grecës ti, po jo me patriotin ta të dëgjona. Më rof shtëpisë më ka ardhur për kokë plakës se ta pranoj vëlla jon. Olci, Ai, Tjerën zë. komentove. vazhdoni vlla se unë nuk dua të ngatrohem vlla. Jo, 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 rri, jo, ça të gatrohesh ti o lungo Jo, kur se je me çao vllai. Peqisi më ofendoi rënd mua vlla, po më shante me Medi, më shau plakën time, Medi. Nalo, Unë nalo, si ka para asgjë. kur kur je me vllajin tat nuk Unë? shan njeri ty, nuk të ofendon njeri Unë ty. të shajt Sa aty? ti mund tu. Po peqin, Jo, po në peqin. Më ule Tani mua, e më vllai, ofendove, tani e vlla. peqin co, tani e peqin Jo. co, Lungo nuk është me i çu muhabetet kështu. Në qoftë se keni tall trapin, s'është një mirë, ka hik. Tani e Nuk vllai, është- në qoftë se nuk është është fut e vërtetë. dikush, e ka Nuk shajti është e vërtet. Nuk është e vërtet kjo gjë, Tani edhe dhe speqi gjë shaj. tjetër, dhe gjë tjetër. O vllai, Peqisi- mirë është tani Lungo nuk ka tip me e shajtë. po. Mos i shini mo. A qa është ky? Qa jam? Por o, ça vlla? është ky, po ai është ça është, është për vetën e vet valla. Unë jam po njeri vlla, si therë njerë, unë si bjem qaf njeri vlla. Je intrigant. Pse jam i trigan, prit tani. Peqisi po thoshte mbrem, i çuam 500 euro, i blem televizor, po e dëgjoja vetun. Ti Po s'ma mirë, bleve mos mua. si ja çum kësaj, ne ja çum Rihanës, ja çum këtit, ne ja Ti çum çove Rihanës. mua, ju e blet vet atë. Ju Ja kena thatë, çu "Hajde, Rihanës, o shok. Atë Po. se kërkova unë. Rihanës, o shok, Rihanës, për me, unë unë thash hajde ja blem, Po, ja e blem. bëre ti, the ti do çojmë lekë the ti, apo jo? Po u bë Tham vlla. të dy. Tham të dy. Po pra ishin bashkë për Rihanën, jo për Lungën. Po, jo për mua. Mos i ngatarro gjonat o vlla. Po, është Për e vërtet. Rihanën. Është e vërtet. E, po Po, ti po. puna, i sekondë burr. Po unë qajt aty nga familja. Po, se për mua sharje ti thuash tjetrit kurv. I bie që ti më vlerëson mua. Po si thuhet kurvë vëlla burrit 2 metra është më mirë. Ah, Po po sa jam Jo, peshin tani vëlla, se pastaj të thotë fjalë ky ty çfarë vari ka. Keq. Po rreza futi rob aty, tash që ke burr kurv ti. Po që është ky muhabet burr kurvë, po nuk thuhen këto fjalë o peshin, se s'e halli. Po të sha tjetër nga rob pastaj, vëlla. Ti i thuj fjalë që nga rob, çfarë të ngel pastaj? Okej, pa boni gjest Po, keq. pa, gjest keq, të thash peshin, fut fut sheiku çin do aty mund ta thotë një fjalë për mua dhe rëndësi ka pe Po sheiku ta heqi. Rëndësi ka ta heqi, a kupton? Val, kur s'di gjë mos mos e merr. Çuna se mos shanë Jesus, po shikoj gjë nga dielli këtu sa vet karikoj telefonin tek lupi. S'ka gjë, jo. E, o Rea se ti mrom. Unë unë Tani o si do them një gjë valla, ta them ty pse Peqinsi, unë s'kam gjë me Peqinsi, nuk e njoh, unë e njoh ta nga ty, edhe Medin i njoh ta nga ty. Dakor? Po, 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 tani, tani... O, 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 Lungo, në qoftë se po. kanë shajt aty, a në qoftë se po. ti ke qenë live, ke fut live kështu njerëz, edhe kanë shajt Medin, duhet nuk duhet i rrish vëlla se Medit ka respektu. Tani keni, prit, keni bo një shaka, shaka ke bo ti, shaka ka bo dhe Medi me ty. Ta shpjegoj unë tani. Sa kena qenë, vëlla, deri mbrëm darkët, unë e di që s'të kanë prek. Ta shpjegoj një gjë për këtë ça ndodhi. Po. Kur erdhi ai personi që shau Medin, tha po më shanin atë kohë andej se po i dëgjoja andej unë. Nuk ka shans. Po i dëgjoja në live me telefon tjetër. Ti sa ke, ti sa gënjeve të shim shaj. Edhe ai tha po të shaj, tha ai personi dritare. Unë i thash mos shaj Medin i thash unë. S'ke punë të shash njerëzit. Ja i ke këtu komentusat. Po ja po më shisha shanin rob të tjerë që do ti do ti qinë. Ne tha Medi maman, çup, familje, po. Po ja, po mos i qini po, modës se s'është lunga për të shajt. Ja ku i ke komentusat, kështu ishte thonë te. Ti sa mashtrove tash im shaj ti familje. Ja ku i ke njerëzit tu komentusat. Ja, si bën apo. Po, e, okej. Okej. Po thuaj tyre. E, një pak, po ti sa po. mashtrove tash im shaj ti peqin si maman. Jo ti, jo ti, e shau Medi, jo ti. Ti sa the, ti, ti the në me, ti tol. Ti the kurv, the këte. Unë po them për Medin. Po pra thash o, o Lungo, bone gjest shumë të keq, edhe për ne ta thash, s'u ndjeva keq. Po ndjeve keq, po unë s'kam gjë me ty mo vlla. Pse do të Po, shaj jena unë ty po shok. mendoj. A jena shok me? Jo, ne Arrim jemi të miq gjitha. po njihemi, ne jemi miq po njihemi, shok është fjalë e madhe. Apo, okej, arrim 24 orë. Po vlla, apo- jo apo peshin, live. se me vërtet vlla, nuk nuk mund të bëhesh shok ti se ne u fute katër herë live, o vlla. Ne katër herë jo, Rëndësi ka, mund ta bjeni shok. rëndësi ka, ti të mash respekt për këtë, ai të marr respekt për ty, o vlla, shok, o vlla, Po, shok, si o e shok. di- Olsi, unë i thash A, thash- Peqinsit dje, miqësia dhe shoqëria fitohet, nuk merret me zor. Po s'bohet Po, fjalë. po, a bone gjest të keq mro, dje me... Jo, unë s'kam bërë asgjë, unë jam shumë, unë e njoh jetën shumë mirë. Nuk bëj A, mos gabim. u bë, mos u bë dallavere, o lungo. Jo, vlla, hare, po që po ky ta fut sy për sy. Ju tha Po si mu, ta fu, o Peqin, se tani ja keni ne gjysë ore tu tallkare, nuk ka hik burri botës. Çka keni fol ju Nuk ku ka është e hik? vërtet. Nuk Si nuk është e vërtet tani, jo, është e vërtet, o, se se shaka keni bo ju gjithë kohës. Edhe unë kam bo, edhe ti, edhe edhe Jo. Medi, keni bo. Në në atë moment ai s'është një mirë, vlla, i ka hik. Nuk ka asnjë gjë, o shok. Se Na tani boni nis në që iku tu, tall trapin me mu. Unë tani s'du më u shajt me sheikun, them me vete ikë shokun punë tat, a kupton? S'ka asnjë gjë, vlla. Tani pse të mërzitem unë tani sheiku është më i shkatët, bëni shaka me mu, futi lojë, unë hika me stil. Qa do më shaj mu sheiku se se lashu me tall trapin më shumë. Okej, E okej. kështu i nuk e- bie. nuk- O, Orc, që më beti. Tani vlla, Për zotin se tjetër. nuk është lunga vlla me me, me Qa ke shku po? situata. Ka bo gabim atë, ka bo gabim Jo, ndoshta jo, se Orc, boni gjest, a se unë s'gaboj e bu, ti e di shumë mirë. E rrite me atë të. E në komentuesat, e ngjon komentuesat, për zotin, po të shajnë ty ata. Kupton? Po i shkushin gjithë për shanë për shanë, për lesha thotë po ngjoja. Mrapa që ky muhabet. Edhe fus, futi njonin, njoni O vlla, tani tani njerëzit po thonë këtu të gjithë e kanë shajt, o vlla, është e vërtetë e kanë shajt. Tani o vlla, ju se di o vlla se s- mirë është në mes me shajt, o vlla, se s'është lunga për të shajt. Është fjala e fundit që me shajt lunga, lunga 50 sa vjeç. Vaj kal. Qia motrën pi, vlla, e kanë lëshu për, a, a kupto, vlla, është bo, prandaj s'po futem mo, vlla, se është dhi fare muhabeti, shok. Futesh me njonin e shef tu shajt ka rob, futesh me Mas tjetrin. burri keq e jo. Ore vlla, po çfarë vlla, do ta marrësh për burrë ti atë që është burri i keq, është burri i mirë. Po bythshi mo lunga, po aman Po si si flet ti është bythshi, po çka ka rob ai pastaj nesër. Ta karin lunga. Ha, ta karin, okay, peshin vazhdo ti mos na lo vlla. Po i. Unë mendtë e mia s'ti jap dot, vlla, po fjalën mos e ço kollaj. Po Boni ça tjetër, ça do i bësh? Jo lungër, se lungër nuk ça, se është lungër nuk është tip që të shash. Po, jetë Boni kështu gjest, siç i ke vlla. hy, i ke hy detit në komë, o vlla. Karin Do të sh- pirë, vlla. Po të shajnë pra mileti, o vlla, po i the bythshi me kar, o vlla. Po i the Boni legen. gjest. O shok, e diku ti thu bythshi e legen. Për me mu në rrimë Or se ti këto shok, or ti peshin, se ku jeton më vlla? Bythshir, legen, kurv kur ta kesh përballë. Ja si i thu kurv, i thu bythshir, po ja shi dhe rop në pjell, a kupton? Po jo kurv Po, ka po. interneti, se del aty nga kau ti dhe ai thotë shifsha rop në pjell, çfarë do i bësh? Qa do i Po bësh, ke mo? drejt këtu, këtu ke okej ti o Se vlla. ndryshe e ke përballë i thu harë të shifsha motre, harë kurv, harë pjell motre. Po tani tjetri është në pjell nonës, është çfarë do i bësh? Unë po të them ti po të thas tamam që jo me atë, vlla, se lunga nuk sha. Po me çdo njeri këtu në TikTok, o shok, duhet me ditë me mbajt qetësinë, vlla, se po i theti tjetrit bythshirë e legen, thot shifsha rob, dhe shok. Po, po, okej, o vlla, po boni gjest Po se po u po, po mërzitën se shumë. ti ka kupton nuk e ke afër, o vlla, se kur e ke afër i thu dhe bythshirë edhe të shifsha motra edhe e rreth edhe e shi dhe mbyll. Po nga larg ça? Derisa të gjet do apo do t'i thush o bythshirë o legend, të thotë të shifsha rrot e vari kaj, më thë. o vlla. Këtë po të them o vlla, freno. Uli dy tulla, se i ke ngret shumë, i ke shi motrën. Ne po të ngjojmë ram ti dhe të të shikoj. Ore, miko, ju flisni në telefon, keni numrat e lungës në telefon. Për çfarë do folësh në live? Are ne të hapë. Po, ja, E morëm shi- direkt. Ore, ore, Mirë, s'po- beshin se po s'ti jap jam dot ka kalu o të vlla. Mirë nuk është tani e lungën e vlla shia më ishin tu bë gallata tu tall tu ashtu ço çohesh tani thotë të thënë njerëzit janë shajt. Shia rob me lungën. Shiko. Shajt me lungën nuk është turp ke zoti vlla. Eh, Se në orë se ti një një kush jam unë. Nuk jam unë legend të qenë. Po si, e kupton, po si me ta bo me për ty. Nuk bëra vër, si me bo një për mu. Ti lajë ha nuk bëra vër ti, jam të për ty të po. Mos ma Mirë, o peshin të çfarë thot vlla, jo, do po ti tani o vlla ti je me trunin tat është ti u sta sta jap do trunin tim, po them nuk është mirë vlla tani me me repliku. Edhe Medi, edhe Medi, nëse e ka nëse e ka bo, atë ka bo gabim, lungo që e ka bo, ka bo gabim valla se s'është problem se ai a, a kuptoj, i- e bo gabim, po edhe unë gabim, valla, bo dhe ti gabim. Ndodhin gabime, po nuk është puna me u shaj direkt, o vlla. Merr Nuk, telefon, o vlla. jo, ort, po as unë se shajta. Po tani Medi ka ka, ka konfidenca, çfarë s'kena thonë valla, le, çfarë s'kena bë shaka. Po pra, u mërzit, pse i Tani tha? Medi, o vlla, unë Medin e du fort e shok se kam gjithë Po, të kohë që e njoh, o shok. Po, Nuk s'po diskutohet fjalë, ajo muhabet, po po them, s'ke nevojë me me, me nxjerr fjalën nga goja. Bateria, vlla, bateria. S'ke nevojë vlla. Qa po thoshe vlla? Tani qa u bë, se dëgjova, po më shantin prapa çuna? Jo, vlla, se nuk të sha kush sa atje më këtu e për tani, po mos ta fikso dhe ti. e, S'thash gjë unë o vlla. Pa harë, por rri qetë, po, nuk të sha kush. Tani, Këtë jo, Amsterdam se ta shia të modë, ti do repish. po Olsi, Ha, të them diçka, faleminderit shumë ty vlla gjithmonë je njëshi për mua. po qa njerëz që e lunga, po nuk ka mirë Po lunga vlla, me po me tani shku këtë kam situata. respekt, qa të bëj unë tani? Po pra po, po nuk është mirë me shku këtë situata kur Po kur mirë, je u shava njeri vlla. Unë jam i Ore, pastër me As drejtësinë mos time. shaj njeri e lungo, rrim punë tate, Dhe- po muhabeti është që edhe në qoftë se ke fut në një që ka shajt, mos i le njerëzit me shajt e vlla tjerët, kur ke Rritë lek. live, ol. Rritë live me ato. Për zotin. Elton, ke drejtë, Elton. Elton, ke drejtë, vlla. Apo se mama në. I për të drejtë. O Lori Sheu, qa do bëmë për... O ver, ku je a ver? Shqire, të ka shqire të gjëshan. Roj vëllë, Ku a ver? Po shiko, kur do dalë çka burgu? Kam dalë dalë nga burga për shtëpi. Po ma i keq ai po boti është burg më i keq. Po tamam është më i keq. jo. Po Peqinc, po ku je me Peqinc? Peqincit i, i janë Qa prish ke, mo vllai, qa ke, burr? i janë prish frenat e Mo dorës vllai, qa Peqincit. ke? I janë prish frenat e dorës. Edhe fshi. Nuk më gjorë, bu, nuk më gjorë katunari. Jo katunari im, po më gjorë shok, se s'flas për keq. Flas për Po mirë. ti e di Olc, po mërzita shumë keq Po, fare. shumë, edhe po, Ai gjithë erdhi. mërzitemi. A peti si erdhi? Ka shajt maman peqincën e meti. Nuk e peti si erdhi? Ku shaj unë? Sa Ku sa shaj sa unë? herë mund të mërzitun edhe. Po kjo pra është burrnia, e kontrollon vetë. Po çuna eci për Me një me elçu, milion. elçu direkt është shok. O vlla, Olc, kishe qenë më për të ëndër mërzitë shumë. Boni gjest. Unë e kam respektu maksimum. I kam thënë, e kam marrë tjetën privat. Po kjo është burrnia pra me kontrollu vetën. Po çuna, Se me Se elçu besoni ju? pa duar po elçojnë që gjithë. do fal se kam shumë zhurmë, do vi më vonë, vlla, se nuk dëgjoj. Ik vlla, ik vlla të Kam përqafoj. zhurmë shumë, vlla, zhurmë shumë. Ik se do ngjona, se do flasim edhe në privat me media. Aj. Po shik he vlla, qa bënë vlla? I, qa thë, qa ta bëj? Prit marrë mentin. Edhe medi po ka jetë. Sa po qa është u bo këtene për internet, ama vllai? Qa është u Po bo qi vlla? robi robin. Po qi robi robin, qia mota më më vlla, qia motrën. Ai i thot se Ore, futesh gjë këtu, gjë. Robi, Robi, Robin, o shej, Është Robi, shumë muhabet Robin. kari kështu më Robi, Robin, Robi, Kari Robin. një këto këto Ka jetë që po e qi. Është të shi burri burrin tani. Burri burri. Se Robi, Robin. A po vjen, Si valla. me kohë. Të së po lanë. E Olc, Ah, Olc. ta vlla. Zone. Ka shkuar Ku thot menja që unë s'ja kam numrin e privatit as pe- vetëm Peqincit ja kam. As ty, as Aleksit, as Medi, as asnjonit më rëfshije. Për zotin. Si kam kërku, vllai. si- Po Peqinci ta ka kërkuar, apo ja ka kërku të vërtetën. Se maj me, no Peqinc pa ke kërku Dhe- nuk? Të vërtetën, se ka jam kurioz. A Peqinc? Ti më punë, o vlla, punë lokacionin. Hajde në takoj. A, po ja kam çu unë, se tha më çon numrin, se s'kishim ku më çu lokacionin. Ah, sepse të Jo, vetëm Ja, ja. Peqinci kam. më rëfshije. Ja Ato pak, gja. TikTokut e Grecën, Peqincin. Gja se s'jam ish numora. O, se Sa gjallë. bujna mrena unë. Gja pak. Muhabeti A, që vari kështu. kari për muhabet e TikToku e vuka Po mrena jam shike të motrën. ftyrë qa bërë, po kjo Vari orë si e mërë di më kari në të burrë, o Ky shok, unë e kam tjetri, ky vendosur tjetri tash. ka ky ka ka Ol. dal ky me gjetë fytyrat e njerëzve tani. Ol, unë e kam vendos, mu kush do më shaj në TikTok, vdekt familja do ta shaj, do ta degjeneroj. Më rëf shpije t'ja qi motrën. Do t'ja nxjerr familjen në TikTok, më rëf shpije. Kush do më shaj do t'ja qi motrën nga këto TikTokut. Pa jo, Më rëf shpije, është- do t'imo. se si Unë kam nxjerr ne, kam ne tur deri dje, po unë qi motrën ti. Familjen do t'ja nxjerr, t'ja maj mbrapa këtu me foto. Gjithë motrën. Kush do më shaj, më rëf shpije. Ose ja marrë se për gjithë me vlla jote më të me qi ka do dhe rëpshimin. Që Po shaj. vllai, po si nxirret familja tjetër në TikTok o shok. Po çfarë Po s'ta bëj vetëm. çfarë thua shok se do, do, do na fusni babat në burg o vllai. Mirë vet, po do na fusni pleq në burg o shok. Po vlla, mirë vetë vlla që kanë keni Po, hyrë janë jashtë. olc. Po do fusni Olca. babat në burg o shok se ti nxjerrsh gruan e, e gocën babës, baba ç- ka 60 vjeç, ka Jo, ka luftu, ka, ka punu në miniera, ku s'ka punu, e s'ka pas pidh motra me alçu zonin. Të shik bëj Shtojnë tani tani ti nxjerr ti nxjerrin gruan e gocën në moderator TikTok tike. ta, a kupton? Po ti po, po baba im 10 vret mrena në shtëpi më rrot kaj me ja nxjerr ti gruan në TikTok më kaj. O vërtesh, Po jam çfarë thoni vlla, jeni të rezi ju vlla, ku ku, ku, ku po shkon kjo botë o shok? Drejt ke më Po rëfshije. vlla, e- ka vujt baba jote, baba ime, baba gjithë dhe shqiptarëve kanë vujt o shok. Për copën e bukës, e se kanë Jo, ulë ja, sedrën ja, e ta fytyrën. shoh llafi, Do t'ja unë- nxjerrësh ti gruan ti në TikTok 60 vjeç, e? Po çfarë thua, shok, ai vjen mrena në shtëpi ta fut shifte në gojë më, o bish, o ku jetoni më, o vlla, shia mund, ku jetoni më? O, jo. Ore, unë po them do e shaj, Ua këto shok, po, ore vlla, po shaj atë që të shanë, atë legen që të shanë, boje bythshir, boje çfarë dush. Po ç'punë ke me gratë, me motrat dhe me nonat e me fëmijët, o vlla, se do merrni më qaf familjet o vlla, o vlla nuk i fjalë goje ju duket çuar shok se ka që është lçu o vlla. Jo, vlla, unë sa mua në emër të gjona, shok, E di si është bo ky, e di si është bo ky muhabet, se është lçu kjo gjë tani, edhe është bon moti, i duket çu, ama se vari kar. Po shok, do dalin në një kokris o shok, do ju vi më në shtëpi o vlla, ku ka njerëz që kanë një mijë halle me zor hajnë buk. Ti qitsh edhe grunti. Ai me zor po ha. Po thuj, ka thuj që shajnë o vlla, ka s'me me shajnë, njerëzit me zor po hajnë bukë, o shok, njerëzit me pension karin jo, pjell nuk blejnë dot ilaçet, do do duroj edhe ty ai ti qitsh edhe gruan e gocën ti në internet, ha? Po pritet se s'kan ra akoma aty ku duhet me ra, shok se me rëp shtëpi. Po nxjerrin familjen të çunit, ka me u bë hataja o vlla me kështu, po vazhdon kështu situatat, ka me u bë hataja o vlla. Se ndoshta nuk të vet një që i ka gjëra të rrezikshme, po ai tjetër që me zor blej ilaçet e e, e shnetit, e ti qitsh edhe gruan ti të shofi edhe gruan e mos dali ai jashtë. Po ku futet o, po, do futet ai që mezi blej ilaçet tu se po ja fut kot o burr. Po shok, po po pra po futem unë, ti më nxjerr mu babën, baba im me zor i blej ilaçet, jo, do ti nxjerrsh edhe gruan. Babën po shajtë më vlla, kush po të shau vlla? Po po, ai që kruhet. Po po pra këtë pra po të them, se është bon modë edhe po janë nxjerrin gjithë po do vriten. Po vlla. Po do vriten o vllai, o vllai është është kollaj me shit tjetër. Po po, po është kollaj o vllai, se ke qenë o vllai. Gjëja më e thjeshtë, ju ke qenë civile, si ka sheiku emrin, sheiku ka emrin, del trungu familjar, i gjeti kollaj fare më vlla se na bën si të zgjut, ta sikur janë hakerat po, karit. Po, vlla, po po çfarë se si hakeri karit ti vlla, s'është kollaj me gjetë vlla. Është kollaj është. Po është puna se duhet me pas bole me i majt deri në fund, o vlla se të vjet tjetër thotë ah, ma grun, grun, na po ta vras Po rrjetet babën. sociale, ai Po iki sha vetëm motrën. burg se s'po më ha mo kaj, ç'a do jetën unë? Ç'a do jetën i burr 60 70 vjeç o vllai, që ka jetu, ç'a s'ka jetu, i ka majt fytyrën vet pastër, t'ja Po, nxjerrë më në internet. Ç'a do më jetën ai? Ç'a karin duhet mu jeta thotë ai. Në ta qifsha motrën. Të vret më rob shtëpie. Po të vret edhe të vret edhe të lep labidar, është shok. Ku Ta shaku. qifsha në fisën. Kë vlla nuk shiten o Po vlla vlla ka për të familjet vrarë vlla Eloni nga janë këto po vlla jena TikTok, shqiptarë nuk jena me. nuk jena bi kurva o vlla nuk jena bi prostituta o vlla jena shqiptarë o shok jena me tradita me gjona Ne o vlla. shajm Serbin, ne po shajm njëri tjetrin, shajm Serbin. Që Serbi është një që është pidh motre, po. Ne po shajm dhe Po njëri shok Serbin e shajm nëse e kena Serbi, hasën. jo jo, po Po marr e kena shembull. hasën, më dum s'dum të ta shajm se e kena Po e hasën. di pra, për e po Po them jo ne shajm shajm Serbin, o po vlla. ne po Po shajm vlla, po njëri shia tjetrin. motrën o shok, shia motrën o vlla, është turp o shok. O turp o vlla, o turp. O vlla, po me bëm kështu siç është nis ka për të vrarë njërin TikTok, më rëp shtëpi, ma me unë kam Po thonë është edhe. mos diskut, o larg shoh, inshallah jo. Po, po kështu siç është nis kjo lloj gjoje vllai, tu prek familje, tu prek gra, tu prek motra, Po tu nuk prek. duron një Po familje. shok, po ça thua vlla, po ça thua shok. Po të them edhe një herë, ka njerëz që me zor ja, ja dalin, o vlla, vjen fundi i muajit e kanë listën po ke dyqani janë nga 2-300 mijë lekë borxh, o shok. S'ja dalin dot. Shkosh ti ti ti, ti kapsh ti edhe familjen, ti a kupton? Ai s'ma mo shok, i ka ardhur deri këtu. Po vriten bab me bir, o vlla, po vriten familje, për çfarë po vriten? Jo më ta prekësh ti nga nga rruga se për internet. Po ku më hakari, thot mua ai, vlla, ata boni çuni, po ike shie në pythër, ike rrither, ike degjenerohe se s'ma kari, po jo të nxjerrësh ti mu gruan e motrën, o shok, e fëmin. O vlla, a e bona unë, shok, hajde më vlla, myt mua, shok, a ke pyth. Internetit vështirë është o. Ti ç'punë ke ti, shok, me familjen, ç'punë ke? Ç'punë kam unë me familjen e tjetrit, o vlla? Valla TikToku, oj, TikToku është hapur ah. boni videon e gallat për boni lek, o valla. TikToku është TikToku është për me bo shaka, me bo gallatën. Me boni jo, lek, me shaka në gallat, me bler shoqëri. Gjithçka boje valla, po jo me shajt tani me nxjerr familjen. Po shajt vari kari. Po valla, është turp, po shok. Tu shajt vorre, tu shajt Ka kupto ti se çfarë bëhet tu o vlla, është ka ik gjithçka Jo, u po pus. ka për sharmën Mu për s'më TikTok. bëhet o vlla, po të them edhe një herë, unë kur jam kur jam kështu vetëm, jashtë që dal të nxjerr çunin, që çuni të lutje pa hap TikTokun, ose kur jam kështu që jam vetëm, se me me qon me njerëz shtëpie, me hap i hap një kat, me hap i person vjet turp, se them hap sheiku nëse sheiku është çuni i mirë. Po mund të jetë ai tjetër me sheiku që do shaj, a kupton? Të vjen zor me hap telefon, a kupton? Të vjen zor. Po thu është më shpi, mirë ka. Qa Dhe thua? ka për sharmën për TikTok, e kupton, shia motrën pithët kur është bërë burg për TikTok. Nuk e di e shok se s- unë Do thosh ti tjetri bë për Unë sete, vjet, po për vjet turp, po vlla, më vjet turp se kena ne të gjithë kena po, a kupton, më vjet turp për shok, më vjet turp kur i shoh. Shia motrës se i kam respektuar, vlla them me vete, sha vlla, ky s'respekto veten, s'respekto familjen e vet, shok. Se po po ta nxora unë familjen, do ma nxjerrësh edhe ti mua, vlla. Është e ditë. Valla i rob që s'respekton familjen e vet, s'do vetën e vet, çka kuptoj, do doj Po mua vlla, ty. po mreti mu në plum, unë un do mundohem me të ra në plum, se nuk do të nxjerr familjen, a kupton? Po po më nxore familjen, do të nxjerr familjen e vari kajin, do harrojnë ato, pastaj do mbyllet gjë, do kajin, çfarë do ngeli? Çfarë do ngeli vlla? Çfarë do ngeli vlla? Ja, mora. Ju ka ta disë kështu, a si u bo kështu. O vlla, njerëzit vriten për ditë në shok. Për si që thot njoni këtu, ai që ka probleme, thot s'futet në TikTok, thot shef punë të veta. E, Gjithë punë të veta po shohim ne, po punë tona po shohim, po të bien bien rob në qafë burr. Po të tra të në qafë. Marri kaj, po ishte rezim. Se aty bashku e robi më i mirë, do me të bërë robi më Ke të keq. frikë, ol, se jemi në kohë lufte, respekt. Po qa frikë me pasë vëllai se ne ne na ka sjell Zoti këtë jetë, Zoti e ka shkruajt kur do ikim për lesh, kështu që me pas frikë se do vdesësh është gjëja më e keqe që mund të ketë njeriu. Vdekja është e shkruajtur vëllai, do të vi. Kupto? Do të vi, kanë njerëz që kanë hongër 30 pluma e s'kan vdek. Kanë jetuar Ishe pas lojën sot. 100 vjeç. A kupton? E, o, Ols. A je dakord ti o vllai që shqiptarët janë raca më e keqe në planet? Po shqiptarët janë raca më e mirë, po tani mas O, mas jemi raca e Covidit. keqe, o vlla, ne, ne s'dum njëri tjetrin ne. Ku jemi bandit? Ku bë bukë. Pse ma ke kacmu lungun ti më bu? Qa ke pas me lungun ti? Kërkoj ty falje dhe lungu, si më fal. Okej, kështu po. Ja, Meti e bo si burrat. Le E, Meti burrat është kardel, kërkoj po ma ka falje. i gajnu peqin si Metin, mu, se s'ka mundësi. Kisha pi prom, Ka pi mrom djali, po ka qenë i ti. Meti, jo. Kisha zemër. Kërkoj falje dhe të mbylli direkt, as se zgjat fare. me me s'ka të vëlla. Futi ca qofte herë vllai im tani. Po shef kaj. Ka do të tani të hoxhët. Nga Meti është i mirë, po Meti na ik del nga situata. Lere për se lungës është për të ushajtë. Ka bo gabim, vlla dhe lungët të kërkoj falje që ka bo Ore, gabim. unë Se... unë u futa o vëlla me kom therse me peqicin, një shkë nuk ishte puna mirë. Faktikisht, se për kokë djalë do nas me kisha marrë me to. Po si mu, e, a beson që Pa kuj, po Meti. për kokë djalë ai sa mu ka dhimt kur ja kum fut me vlet tash me kona mirë na dhon tash sa ka. Ai si fsha ma hoqe trumin fa. E di sa u mërzita kur më tha ky mu? Ore vetë ju mërzit. Mërzita shumë. Familjarisht nga prek, familjarisht nga prek. Ore, ore me me, me gjysh e bab gjysh. Gjithë, gjithë. Ka boni o shejk. I vlla, ja, rrim, shtëpi. Po, e, o me, po edhe ti arrest shtëpi, vetëm shtëpi të shoh unë ty, nuk s'ka pa ne për jashtë. Sham, jo mos dal, unë dal. Po Meti kur del për jashtë del me eskorta, o shok. Katër makina. Rop. E, tha Meti, tha komentet, tha që Po kur me po më shumë shire ma komente. gjej shtëpia me aty se do vit punoj edhe unë aty. Më gjej dhe i punë. Me vërtet? Ja, aty. I kam qira do vinë në Zvicër. Pyete çfarë fola shpar në privat. Po kjo uni, futet do të shkollë? Ema, Futet do të E. shkollë direkt aty? O Met, direkt vëlla. Letra ol. o Met, o Met. Kjo uni është Tre. me letra, shok, vetëm unë jam jashtë ligjë, unë punoj me Medin, shoferi i Medit. E, E, pyete pak. me rob shtëpi se ka patentin tu budosh. Ha? E, A dhe- Sa pyete lekë pak do që më japsh kena- o Medo? Që kena diskutu për, para një ore. Bari kaj, vetëm të pagu qerat të gjonat, mos, mos të vujt pak. Po aq. Du shumë. unë. Një Se na i pesmishe, bëjmë dallavere e bëjmë rrugës. në pe, një pesmishe e ki boll. Ore vlla, vetëm vetëm të më dali me pagujt faturat. Po ai edhe një mizi shok i mirë 6000. Një miki, sa fola me peqintin edhe Ma herë. Ore vlla, Johnny, s'keni faj se Jena laf na Met. e di e di. E di Kërko figura, po si na kërko figura? Lu. Lodh se jemi familjarisht, e di kuptu. Nuk jemi vetë. Se ti shikon ju vetë nuk ishni lodh hiç fare. Si ti e Olsi. Po jo, shok, po, po tani jena me familje, se unë bëj shaka, po, po. Po jo, jo, nuk do të vëllai, me vërtet do me punu. Me ecë. Po be, da puno do të palestra atje në Zvicër. Palestra? Palestra, palestra, jo palestra. Allah, në gjo. Si që është puna? Zvicra ka një problem, jo nuk e ka problem. I, i, na ka shumë ndër kontroll. Po pra të kapin. Të kapin. Edhe të japin edhe me u largu. Shpijunat shqiptarë të mysin. Dine si shqiptarë shpijunu, kur shpijunu, në i huj s'njef me shpijunu. A si rrët karë, që po bën? A se di ai huj, qa e kush je, qa je, qa E di si duhet me shku aty, duhet me thonë jam me letra, me patent, me gjithë. Po, e, ashtu po. Se kur kush nuk të vetë, vëlla, ty aty, tani. A si ti ka dhënë ai shqiptarit, vëlla? Jam hallexhi, po ku ku erdhë me marrë lek? Si duket që di marrësh lek aty. Kështu jena, vëlla, na, kështu jena. Jo, tu ka drejt për rëfia Olc. Shqiptarët shpionojnë aty, vdes, rëp. Se rrinë të pyesin, a ke dokumenta, thon direkt. Ai Është Po, po, kam po, Ke po, së lloj dokumentet jo? Unë i kam të gjitha, është kështu. Ai Çfarë po më thudi më po çfarë do ti? Ata bojnë vëlla gojore të shefa. Unë i kam të gjitha, është këto dokumente, të gjitha, të gjitha. Ma ka, ti, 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 as më ke pati mu, kam hik Dubai tre herë, kam hik Shqipëri, kam hik anej kënej, pa problem, kam hik Itali, Gjermani, Po Dubai shko pa letra, o. Pasaportë. Jo, jo, pa letra. Sheik. Ha? Po ty aeroport o vëlla. Ha? Ky Tani sa aeroport o, i Europës. o, o Sheiko, sa folëm, sa folëm që për letrat ky të pyet direkt a ke letra. Po çfarë të treg, të them unë s'kam letra, të shpionojnë direkt. Ti përthe. A do me letra, a do me letra italiane. Letra e Po italiane jam edhe unë. Ti ignorant jo. Nuk sa ky. Si kush se kush është ignorant edhe kush është kush. O o o o. Se kap fare filmi kjo, po ose Le Shpjegoja filmin. çik se e ke foli foli çik italisht. O, adesso, fratello mio. O, me qellari, ngjohem mu me vëmendje. Foli, foli, foli. Po më thoje, ngjohem, ngjohem mu. Po pritet të flasi çik italisht ky. Po si italisht, po prit ta shpjegoj pak a shumë. Po fratello mio, ascolta mio. Uh, Olci, ce l'hai documenti tutto spagnolo, a posto? Io documenti ce l'hai passaporto italiano, ce l'hai passaporto di spagnolo, la fratello mio, tu non ti preoccupare, a posto. Na ka qirë. Mos po pyetje shumë si djali. Le mos flas shumë se na morim sysh. Po ja, po mirë. po. Unë s'kam asnjë gjë, Olc. Ti ke. Ti s'ke sa vjet sa vjet ke ti në Itali? O Sheik, kam një Nën pyetje vjet. vëlla. Ke ditë Itali? Refugjat, Jo, ka 9 vjet po, ka refugjat, vit, s'ka po. bërë si letër është. Olc, a di çfarë pyeta Sheikin? Ha. Thash ke lind tash në Itali se e fol pastër. Jo, vlla, mu në Itali, e, në Itali u s'kam ditë, po mu ma ka E boj fol plakë si e vjetër. napolitan, ha? Ja, po, gashi. O, o met, mu më kalon një plakë e vjetër, atë, kam lon, më kalon pasurinë, se unë jam gjigolo, a kupton, ne erdha kështu për gjigolo, gjetë atë plaka, vdiq ajo plaka, më la pasurinë, testamentin me gjithë pasaportë. A unë pasaportën, Po Bellingham, pasaportën se asaj mua dhe ktheva, e i vuna foton time edhe emrin Se tim. kam lexu dot e Bellingham. A jeni a jeni larg me Peqincin? Qa gjigolo, gjigolo. Është tre Gashi orë, bau, plaka. respekt e gashi bau. Sheiku qi vetëm plaka. Ku i ku ti Po, ze po, këto me unë jam gjigolo. paterica? Jo, pse jam Këto me gjigolo, o paterica. met, a ka ne plakën e vita shia në nga Zvicra. Këto me pita me paterica, sidomos. Ore po vëlla, ju pyet një muthi që një kam plaka aty i kam. Po vlla, pa njeh ne plakën që ka lek, më rof shpie vje shi unë. Medi njeh gjithë plakat se Medi Kjo është shu që ka vdek burri. Po Po ka çka gjithë vetë Medi. çi o vëlla. Po e shi unë në punë, po ma po ne mos di ke lek, o vlla. Ore po njeri kur zgopet me lek, o Peqin. e ti- Po vlla, rri unë i bëj zbet unë asaj, ta kupton, derisa të derisa të Po, vdesi. gashi. Peqinti tu i gatu plakës, në gjithë tregtar. I po pasur Peqin. Jo, jo. Tu i po letra peqiti. Peqinti tu bë makarona për plakën në drek. O me Ka bërë fol, shpie ka pa fol gjej italisht. Pa gjej, pa gjej plak të vjetër. Po gashi, faleminderit gashi bau. Ty zoti. E, po ti, Sheik, po ta gjeta një plakë, erdhe këtu? O Më Medo, rof po shpie pse vi direkt, më rof O shpie. Medo. Po pse s'merr një kështu nga ato që vetë ke kokë, që vetë telefoni kështu para. Ore, Po si kështu një. sa futa mrena se ishte dura borë. Hap, hapi emision kështu që që gjasme si si gatuhet speci, veza. Hej, por e djem këqi. Si qesh ky peqin. Let kuzhinieri. Ka i qesh me karakteristike peqin. Gjithë pika një. Që të që me me. Peqin si të talkarit. Ëmet, ëmet. Kështu prihet. Emisioni Gjesi, o doku. Kështu Jo, ky e ka, skuqet. ky e ka, ky e ka si si qa hahet, qa ta qa hahet mas orës 2 të notës. E, ëmet. Se ky në 2 të notës ha, është. E, imagjino, Tej, Bolt, imagjino Medin. Ta marinojmë. Ta skuqim. Po be, do ma gjesh i plak vjetra ne më bu. Po tani, shqiptar ka qa dënë. O, zviceriane, më shok, më shet pasaport zviceriane. A duhet më kone bukur? O pje, thomë se shumë tutje se i fus qesëm koku, po se vrit me një. Ashtu, pra ashtu do ta fut, do ta gjej nesër vllai, do futem. Po i bone naze pidhit e bukës ngel pa pidhe pa bukë. Në rob shtëpi e vesh aty në dyeve s'do të më bë naze pidhit e bukës. Ja me gjithave. O gashi. Gashi gashi. Okej. Do të gjej. Unë unë po iki për mësit me demek. Po, ty do t'japi pal këpucun. Faleminderit, faleminderit. Dhurat, i pal këpuc i ke dhurat se ti të jesh kojzi ti. Shamin, Faleminderit. shamin dore dhe i sapu 15 që do ta bëj unë. Qa don më shumë? Olci do Olci do të bëj këmish. Po ti do të do të vajçin, vajçin. Vesh, do vije me vesh ideja. Me vajç ke daja. Do vije ideja me vesh. E, është në është në shikë ti? E di se iku qa është vajçi. E, e i po është nga di, nga di, pra? Shiko, po kam pa. Dhe i çfarë vendi e ti tani vëlla të momentin? Jam San Benedetto afër. Po she iku, po tani sa i bi me botja rreth shtëpie? Edhe një muaj se dal me punë pastaj. Si me qenë për Tetove, fol vlla. Dal me punë. Po Tetove dhe Dibra i soj flasin, kurse unë nga Dibra jam. Jo, po gjallë më luj karet, hermof me rap dhe vitet marrë. Vëlla, po t'ja bore na i sherra qa bone më. Hermof sa ta, Gjysha po më luj ime- karet, po t'jam gjysha- çaj me familje. Gjyshja ime Ale ka prejardhje nga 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 A po më luj karet, se më dajë në kopi Kostivari, be? Ja, ja ki. O, Medi, Allah. a qëllosh me të një punë të mërë, ne, ka Zvicra, në, ka Shvajceria. Shikoj, te di migra arabës tej, po. A, si nuk be? Në bishte Më të luj rrua. karet? Ha? Në vish të rëmot ai me ra, po. E shef A, se si dhe nuk Medi be, di me se dhe rrabët Medi e vi ka me shumë qerët e vi të të qerim me familjen të bëjmë Tej pare. trolla do të luaf. Tej trolla. Tek trollin të ta hekim, të t'ja çojim be grua me më më Pa luj u di karet. tej, o shpirti vllai. A ka bet Kostivarit atë gjë, nuk? Gjithush betaj. Pitetove, a ka, në? O, Ali se ke Fali ja. se se vum dorën para vera, po kena telefonin tjetër në dorë. Nuk i qëlloj me dika uxha sun i bajë ki pesë cëlli, nuk ka be ki për ponë, nuk ka be për ponë. Po bitcoin. Jo, a vera, na merr një lojë, më burr, na merr një lojë se na mbyti ky meti, sa erdhi këtu. Po Puçi, po më me Puçin. Faleminderit ai. Sa, sa mirë flis ka dhe meti, ja. A, ti no, po i pi Kostivari, pe ka shumë inson. Inson, a ka inson atje pi Kostivari? Au, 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 au. Gjithu betaj. I bësh me të hoxha. Hermofsh. Hermofsh atë salt. Ku e mësove ti çeklla çka? Dajen e kam pi Kostivari. Nonën e kam pi Kostivari, dajen. Ama unë kam lind Peshkopi, babën e kam pi Peshkopi e nonën pi Kostivari, se baba ka shku të punu në Kostivar atje ka, ka gjetë nonën. E më shiu nona babën, dola unë. Respekt. Baba nonën, se thash nona babën, se thash na. Ka dert. I mutën. Ka dert aty.